ndjekim një insert për sa i përket make-upit. Ajo quhet Fiori Kapteli dhe është apasionuar pas make-upit të transformues. Pra ajo transformohet në personazhe të njohur. Ndjekim insertin dhe intervistën e saj në terren me gazetarin ton Jetmira Kasemi, ndërkohë që bashkë do të shihemi sërish nesër. Mirupafshim. Kreativiteti të rinjve nuk ka fund. Dhe pikërisht vajza që kemi ftuar sot në emision është e tillë. Ajo është një 25 vjeçare e cila nëpërmjet talentit të saj për pikturë ka vendosur që të kthejë të gjithë të rinjt, por edhe veten, në personazhet më të njohura ndoshta vizatimor dhe ndoshta të filmave. Bëhet fjalë për Fiora Kaptelin, e cila është sot me ne dhe ka vendosur që të më shndrojë mua pikërisht në një personazh të tillë. Fiora, shumë faleminderit që je pjesë e intervistës tonë sot dhe për ne është një kënaqësi shumë e madhe për të parë se çfarë do bësh ti pikërisht me fytyrën time sot. Megjithatë, paraprakisht, a mund të na tregosh pak se çfarë ke menduar për ne? Atëherë, duke qenë se dhe nga pamja jashtme flokët e kuqe bien shumë në sy, kam menduar që si personazh kryesor për të punuar sot në fytyrën tënde të bëjmë Poison Ivy nga comics. E me gjitha të Poison Ivy nuk është një karakter shumë pozitiv, apo jo? Vërët në qëkën vështrim e shikon. Me gjitha të, e shojmë punimin e Fiorës dhe një kohësisht do të kemi dhe një intervjist në vajzën. Kështu që në ndishtni. Fjorë të të pyes, cili është procesi i parë në momentin që ti vendosë si do bësh një make-up? Ku e fillon të gjithë ideja? Ideja fillimisht më vjen nga ndonjë pikturë ose personazh ose frymëzuar kryesisht nga këngë. Por si proces gjithmonë e nis me skicën, njësoj siç nis dhe pikturën, për të vendosur ato konturet kryesore të objektet që duat pikturoj në fytyr. Dhe më pas vazhdon me pjesën tjetër si një make-up standard, me kremin puder, me concealer, me pjesën e eyeshadows, dhe gjitha me radhë, tiri në plotësimin e gjithë make-up. Po ti, fajtikisht ke pasur një iniciativë në fillim me pikturën, apo jo? Pra ti e talentuar me pikturë, përderi sa i ke marrë për sipër dhe këtë gjë? Po, pa tjetër. Pikturën në fakt nuk më kujtohet se kur kam nisur ta praktikoj. E mbaj mend që e vogël si praktik. Dhe ajo ka qenë shtysa kryesore që pastaj kam përkthyer dhe në make-up. Bëra që po përdor tani, a jam dëmtuese për fytyrën? Jo, këto faktikisht janë akuarel, por që mund të përdoren edhe për fytyrën, janë kid friendly si bojra, që nuk e dëmtojnë dhe nuk përmbajnë substanca kimike. Që do me thënë, unë nesër dhe kem lëkurën njësë si që kam sot. Pa tjetër. Pa tjetër. Tani, normalisht në momentin që i ban shumë çdo që është dëmtuese edhe make-upi profesional, po e dëmtues në momentin që nuk e pastron. E me gjitha të Fiorë, kjo nuk është baza ku ti pret të ardhura financiare. A mund të tregosh pak për profesionin tënd ndoshta? Na tregosh pak për Fiorin në aspektin tjetër? Pa tjetër. Piktura është zhvilluar si një pasion gjatë gjithë jetës time. Ndërkohë që unë jam diplomuar për fizioterapi, për dek mjekësore dhe jam orientuar drejt mjekësisë. Dhe në profesion merrem me pajisje mjekësore, specializime për pajisje të jështë. Dora e një fizioterapiste e dhe një specialiste e të produkteve mjekësore, po punon fytyrën time tani? Po, je në duart të sigurta. Po ti vetë, sa make-upet të tila ke bërë? Nuk mund të them një numër faktikisht. Kam vite që i praktikoj, gjithçka ka nisur me periudhën e Halloweenit, normalisht, kur është momenti
që make-upet ekstreme praktikohen më shumë, sepse gjithë dëshira ime konsiston në pjesën e efekteve speciale dhe të pikturuarit në fytyrë, jo thjesht një make-up standard. Pam nga rrjetet e tua sociale, Fjor, ti je shumë e pasionuar dhe pas horoskopit dhe pate një seri të vizatimeve në fytyrë sipas shenjave të horoskopit. Na fol pak për këtë dashurinë e madhe që ke me zodiakun, ndoshta si e ndërlidh ti me dashurinë me make-upet, pasionin për make-upet. Atëherë po bën rreth 2 vite që astrologjia, më saktë, është bërë pjesë e pasioneve të mia. Dhe zë një pjesë të mirë ditës dhe të studimeve të mija. Më ka pëlqyer shumë që ta trajtoj përtej horoskopit ditor apo karakteristikave kryesore që një pjesë shumë e mirë e moshës tonë i njojnë goxha mirë edhe për këtë gjë më bëhet shumë qefi. Që do me thënë ti e një e fiksuar pas horoskopit, si që dhe që uante populli. Mund të themi deri diku, po mua më pëlqen më shumë ta trajtoj për ato në cilën është siç është në të vërtetë, si pseudoshkencë, sepse nuk mund t'i thuash shkencë mirëfill, por mbetet shkenca më e hershme që nga nisja e historisë njerëzimit. Dhe është kthyer në një pasion shumë të madh për mua. Ajo çka më vën përshtypje në fakt është fakti që ti si individ je vërtet shumë interesant përsa i përket këtyre gjërave. Domethënë, beson horoskop, bën make-up të tilla dhe kur vjen fundi je fizioterapiste. Dhe merresh me proceset mjekësore. A je ndjer ndonjëherë paraqitur nga ky fakt? Nuk mund të them që jo, por nuk mund të them që paraqitimi më ka ndaluar ti bëj këto, o ti zhvilloj pasionet e mia, sepse normalisht paragjykimi vjen natyrshëm. Mund të ndihet, por nuk ka qenë gjithmonë verbal. Marrim hipotetikisht, ti shkove ditën e parë të intervistës në punën tënde aktuale. Edhe të njohën, të thanë ndonjëherë për shkakun për make-upin që ti kishe bërë atë ditë ose ndoshta të thanë që të lutem i pak më serioze Fjor në ambientin e punës. Kam vite që nuk e ndjej më këtë. Problemi më i madh ka qenë me ngjyrën e flokëve, faktikisht. Duke qenë se si pjesë e make-upit dhe cosplay dhe të gjitha pasioneve të mia dhe lidhjen e ngushtë që kam artin, kam patur gjithmonë dëshirën që të kem një ngjyrë ekstreme, ndryshe flokësh. Ndryshe, po. Pra, domethënë, nëse të gjithë kishim flokët ekstreme, po mua më pëlqen të roz. Roza, bluja, etj, etj. Dhe me këtë jam prezantuar për herë të parë në punë, jo tek ky profesion, po në punë të tjera. Dhe normalisht është ndjera i paragjykimi apo pjesa që në base ky individ nuk është aq serioz në profesion e tjerë. Aq profesional. Po. Kërkoje ajo etika punës që është shumë e kuptushme normalisht, por që... Në fund të ditës e ndolla. Në fund të ditës, po... Ajo pjesa e paragjykimit, po, është zbutur dhe nga natyra dhe me punë nga ana ime dhe është gjetur një rrugë mesme. Po, e kuptoj. Vazhdo me make-upin. Patjetër. Thank you.
mbaruam. Kjo është dhe përfundimi. Unë sot jam bërë ajo drelza e keqe, apo jo, helmuese. Nuk e di, unë nuk e kam parë vete, me thënë drejtën, kështu që t'jap një moment vete sa të shihem të pasqyrë. Më pëlqen shumë fakti që gjethet janë kaq të detajuara. Ne e shohim që kanë ngjyra të ndryshme në sipërfaqe të ndryshme të gjethes. Edhe fakti që paneli është kaq i drejtë dhe kaq i detajuar është vërtet shumë interesante, se të bësh panel është të marr. Bravo qof, Fiori. Fiori, studentja e mjekësisë, studentja e fizioterapisë, arriti që të bëj pikërisht këtë sot. Bravo të qof, të lumshin duar. Faleminderit. Ndoshta në të ardhmen do shohim shumë punë të tua që do të shfaqen. Shpresoj që po. Ishte kënaqësi shumë e madhe dhe për mua. Faleminderit për mundësinë. Për mua këtë do të mbetet një kujtim shumë i mirë. Shikues sipas ditës, kjo ishte inserti i ditës së sotme. Shpresoj që këtë pëlqyer. Unë jam kënaqur pafund dhe është një kujtim shumë i mirë për mua. Do të shihemi së shpejti. Mirupafshim. Dhe për mos të humbur asnjë emision nga Vizioni i pasdites, ju ftoj të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus duke bërë subscribe këtu.